Тие персонажи кryesor i historisë tënde. Në historinë tënde, pavarësisht nëse mundesh ta përshkruash apo jo, ka një temë, një qëllim, një ëndër dhe një dëshirë të madhe. Në historinë tënde përveç kënaqësive ka pasur po ashtu stuhi dhe konflikt. Sot është e tashmja e historisë tënde, ndërsa nesër fillon kapitulli tjetër i saj. Historia jote aktualisht shkruhet me ngjarjet e kaluara, me të tashmen dhe shpresat e tua për të ardhmen. Nuk ka dy histori të njëjta. Historia jote pasqyron zemrën, mendjen dhe shpirtin tënd. Zemra jote është qendra e ndjenjave dhe emocioneve të tua, ndërsa mendja është qendra e mendimeve të tua dhe ti e personi shpirti të cilit i përshkruan dhe tregon ato. Nëse do ta kishim parë çdo person si një histori, dhe të kishim zbuluar mënyra të reja për ta kuptuar atë, mbase bota do të kishë arritur potencialin e saj. Ëndra ime është që në historinë tënde të përjetosh të qenurit i vlerësuar, ta kesh zemrën të mbushur plot, mendjen të kthjellët dhe shpirtin të lirë për botën tënde. Ti je personazhi kryesor i historisë tënde.